Zek, dash të fundit, sepse e di që i kemi një dy rrëfime shumë interesante nga ti. Me dy fotografi, që na kthejnë prapa në kohë. E shojmë fotografinë e parë, je fëmijë. Cili je ti këtu? Ai fundit, ma i gjatë për këtune vlaznin dhe të vetirë. Dhe që ka ju në të tregoj se nuk identifikosh, nuk i ke pas lokë këtu. Ky je ti? Po, sakt. Dhe, kur është bërë kjo fotografi, qëfar historie ka kjo fotografi? Këtë fotografi e kom gjetë, e kom zbulu që është bo, e kom zbulu së fundi, në fakt nuk e kom ditë që ka egzistu. Këtë vit e kom pa për herë të parë, është prej Gumovski, e falenderoj këtë fotograf që nuk e njofë, nuk e di kush është, është me sigurin di dikush prej medjave ndërkombëtare që i kam për cilë eksodin e shqiptarve të Kosovës 99-ën. Pjesë e këti eksodi, më ka nënë dhe familja, jam. Në fakt, kjo është fotografia e vetme që kam prej para luftës. Gjithë shka tjetër, është djekë bashkë me shpinë, bashkë me pasunin, bashkë me kujtimet e dokumentune në ko lufte. Është fotografia që të regon atë momentin kur unë, në fakt jam maj madhi në familje, dhe të jam maj madhi prej edhe 5 vlazneve tjetër, jam bashkë me nanën, edhe me këtë zojën përbara që kon nja prej personave tjerë që gjatë luftës, sikur krejt tjertë, kanë lypë strehim në familje ndryshme, dhe jem bo bashkë, jem bo nja në këtë rukëtim. Është momenti kër na e lëshojmë Kosovën në pikën kufitare të hanit e Elezit, për me kalu këtë pjesën e vështirë të Blacës edhe të... Pash në atë pikën ndërmjet dy kufive, Kosovë dhe Maqedonia. Pash kur nala e kujtoj... Qëfar ndjeve kur e peket fotografi, se e ke pa mas 20 sa vjetë, se ke dit që e egziston, qëfar ndjeve kur u përbale me këtë fotografi? Sinqerisht është krejta i rrugëtimi, aqë i të mërshëm, do të atë prej, përshak se na kem prej Ferizajt dhe të detyru më shku në fshatë, në Firajt, komunës e Shtërpses, me shpresën që po i pështojmë këti luftës, sigur të jetu me shpresë. Edhe prej aty u detyru me kalu në përkret të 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 meret, që gjithë rrugës kështë paramilitar, kështë polisë sërbë, kështë gjithë shka. Dhe më ka këtu për një moment në kretat të përjetimet e rana që i kom pas. Edhe nëse shiet me kujdes, pak vrejet aty është një policë sërbë, dhe të janë të armatosën në pjesën e zonës neutralit, dhe të kufinit. Njëtë kërë kemë kalu kufinit, në mësaj ma i menat, dhe të kanë shpresa që jo shtumë prej këtu, po aja ideja që mrapa ishin të armatosën, ishin njerëz që në lërgonin për shpive tonë, në lërgonin për familjet, dhe të na kishin da këtu prej babës që ishë në Kosovë, prej njerëzve tonë në Kosovë, dhe ta shunës isha ma i rritunit prej krejt familjes si 13 vjeqarë. 13 vjeqarë? Në ata. Edhe këto deri në momenti kër na kem kalu të pjesa Macedone, dhe të ka qenaj angë të i vërtit. Se qëndroje i fundit? Nuk i di, instiktivisht, nështë ta ideja që me mbrojt familjen, me... Aja ndjenja që i përgjetë si tashetut i kësaj, përshak se nuk dinim nëse baba është gjallë se jo në Kosovë, nëse pjesa tjetër e familjes kanë metë, përshak se këtu më damë familja. Edhe këtu ka qenë do dirisa kemë kalu të pjesa Macedone, ka qenë aja pritja në nëngë që kanë më navrajë gjithë do moment, të thotë. Edhe jam shumë mirë njës, falenderus këti fotografi që në ka bot mundu me pas një kujtim, sa do i trisht që është i kohës, me pas një kujtim të shkat të para luftës. Êshtë njësa është i. E falenderojmë fotografin për këtë fotografi.